Mirëseardhët në Startup Grind, tham është edicioni 6, na vetë se bom një parahyrje, dhe sa o pregaditëm teknikisht, ju falenderoj shumë për dhe prezencë, po besej të madhe në numër, është një knatësi e veçantë gjithmonë kur mbledhëm i bashkë, sidomos në këso takime, cilat realisht nuk kanë një përfitim shumë të madh direkt, mirë po më thonë drejtën kënaqëm kur shoh që kemi një komunitet aktiv i cili gjithmonë ka qef me marë pjesë dhe me thjesht në të ke fundit me qeni në lindzimi mi në mes nesh. Për pjesën e asaj se qka është Startup Grind dhe qka realisht synon me rrit kylla e aktiviteti, vetë se falim pak, edhe pa dashtë me hupë shumë kohë në kësha me dalë të misafiri unë i Radhës, i cili në kanë dëmru shumë me prezencën e ti sonte. Fatkesisht, po thamë, është hera parë që në një CK, për këta një me pak të dëmushëm, është dashtë ma herët me qenë, mirë për gjithë se nuk është kur vonë, për shkak se besoj fuqishëm që ndime, ekspertiza në ti, ka në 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 rritë shumë, me në njëve si qandër inovacionit Kosovës, po edhe në bashkëpunimin mes institutit në këtë rast edhe qandrës tonë, gjithmonë në të mirën për mërësimit kushteve për të bërë biznis. Unë kësha dashtë pak është një praktikë me lezu shkurtimisht një CV, se se mojë me në krejtë. Lumire momentalisht është drejtari institutit Rindast, është institutit më i vjetër think tank në Kosovë, ka një numër prej 25 antarëve, më thonë nëse unituzve, është bashkë kanë gjitë institutit vitin 2005, dhe që prej atëherë është jam vëzhën disa mundime, lëmbime dhe projekte zhvillimës në Kosovë. Pas përfundimit të studime, pas diplomike në Prishtinë, në gjashtën ka një master degree from Staffordshire University in UK, tax moral është tema, 2013 në poshtu në Staffordshire University ka titullin e doktor i shkencës në ekonomi, poshtu në fushën po thënë Determinants of Business Tax Evasion and Transition Economies. Është ligjërues në Reinvest College në mikroekonomi, poshtu në është antar i boardit në Kosovo Foundation for Open Society dhe për anëtën që krejtë ndihim është kontributor në shkrive në konditore, po është do mjaftë aktive në për një debate. Kështë që me një aplaus, falenderoj për prezencën dhe në salë. Êshtë ndoshta një praktikë, unë Startup Grind kemi ftu gjithmonë në mars për me folë, në shtalë gjithmonë për atë pjesën e ndërmërsisë edhe për volën të në. Mirë po, shumë pak kemi folë për ato qka është në kompozicion një ekosistemit. Dhe me qëllim kemi zhënë juve dhe institutin një në këtë rast për të folë pak më shumë se cilën, nështë atë qka për institutin fillimisht me për dhe rolin e institutin për të zhënë një ekosistem që ndrëmë shumë. Shë që një falimderit. Falimderit shumë, Uranik. Falimderit gjithë për pjesëmarja. Është knaci shumë me ndonë mendimet me ju gjithmonë, edhe është përgjithsin kësi formati, ka shtë matë. Do të provojt jemë sa më i hapën, edhe sa më përshkrus. Unë jam pjesë e reinvestit që edhe të vitë edhe kua përshkon shpejt. Edhe të vitë në tranzicion, për pjekë e zhvillimit ekonomik të Kosovës, është një eksperiencë me shumë ndryshime, dhe përsa në ka ra më marë me pjesë e reinvestit gjithmonë, me prejtë e më ndryshme, prej energetikës në kujtësi, prej kujtësis, në budget, prej budgetit, në privatizim, në qështit më aktualit të ekonomisë Kosovës. Reinvest është një think tank, është një grup kryesisht ekonomistëve të Kosovës, i themelu mnimi në 1995, shumë e arët, si vjetë i bëjmë 20 vjetë, kemi 20 vjetorin, jemi më i vjetëri jo vetëm në Kosovë, në shumë vendve të rajonit, dhe ideja ka qenë të promovojnë ndërmarsin. Pra, jo drejt për drejt në përmjet asistencës të bizneseve, po në përmjet analizimit të politikave ekonomike dhe sistemit ekonomik në përgjithësi, për të dhënë rekomandime, po dhe për luajtur rolin e një farë watchdogut të aktiviteteve ekonomike në vend. Ne kemi 25 hulumtus full time, gjithmonë janë 3
të shkullum kryesisht jashtë në fusha më ndryshme të ekonomisë, cilë të punoj vazhdimisht pra në këtë promovim. Aktiviteti jonë kryesor është avokimi, kur po thamë avokim ne bëjmë angazhim aktiv në temat më aktuale ekonomike që i ka Kosova, kemi po vazhdimisht, kemi marrë me çështën e privatizimit që ka qenë shumë e rëndësishme për Kosovën, me çështjet të privatizimit të ndërmarrjeve shoqërore, po ndërmarrjeve publike, të PTK-s, të KEK-ut, të aeroportit, mirë me dhe sot se kësaj dite, me qeverisën korporative të bizneseve, më rëndësishme me ambientin biznesor në Kosovë, në 15 vitet e fundit, ne vazhdimisht kemi zhvilluar anketa me biznesin, kryesisht nga 600 biznese në Kosovë. Madje tani jemi duke punuar në një platformë disminuese të dhënave, dojmë bë publike, open source për gjithë. Kishme qenë një pasuri që dojmë ndonë me tjertë, se kemi aty për në rrimë në sovera tonë, nuk për mundemi me shrytëzu se s'kemi kapacitet dhe jemi vetëm 25 vit, akështu që dojmë e ha për kretë Kosovën, jemi të punu në programim edhe në një farë dizajnimit mirë saj. Pra jemi marrë me ambientin biznesor në Kosovë, jemi marrë i dimë si janë rritë biznesit kosovare prej 2000-ës e knej. Mire me gjithashtu përveç avokimit të që është ekonomike, që janë të leta të dorën zemër, nuk janë të leta, janë të fështira, duhet me qenë politikisht korrekt, ndryshe duhet me bisedu me ambientin në Kosovë, me shoqërim për gjithësi, ndryshe duhet me bisedu me në investitor të jashtëm, gjërat negative që i thu në ambientin këtu të brendshëm, para investitorve zguzon me i thonë, se është vetë vrasje, nuk është interes. Por edhe është diskutim që prej tema ndryshme, prej aferave korruptive dhe rritë që është jetë më të ndishme të pronës publike edhe pronës private për gjithësin kësot. Mire me gjithashtu me zhvillimin e tregjeve, ne angazhohemi përvojën tonë në zhvillimin dhe afrimin e bizneseve bashkë. Kemi punu në sektorin e hortikulturës, kemi punu në sektorin e turizmit dhe punojmë në turizm në regionin e PES, Tugazhinit, kemi punu në food processing, në procesimin e ushqimit, dhe do të kyqemi shumë shpejt, me siguri, në sistemi shëndetësor privat. Kësë është një industri që kemi konsideru që ka potencial. Kemi punu edhe në ICT, gjithashtu. Këto janë disa fusha procesimi ushqimit, turizmi, ICT-ja, janë potenciali për Kosovën që i kemi konsideru vazhdimisht në për vite. Janë sektor të tregtueshëm, se neve nuk na duhen sektor që s'janë tregtueshëm. Na duhet sektor që duhet mi trektu me vendet tjera, njërë që me përmirësu një farë bilanci trektar që kemi të rënduar në Kosovë. Dhe në fund është një pjesë shumë e vogël aktivitetive tona që është atë çfarë bëjmë, për çfarë jemi eduku si ekonomistë, është studimet akademike, publikimet akademike, shumë pak atraktive për Kosovë, sepse nuk ka një komunitet të shkencës zhvilluar shumë, dhe shumë pak dhe qëndrushme financiarisht me të drejtë. Pra ne jemi organizatë jo qeveritare, funksionojmë si një organizëm i pavarur, me një shëndrushmërit mirë dhe po besoj me një reputacion që kemi ndërtu në për vite që është dashtë me qenë një kujdeshëm sidomos në çështjen e pavarësisë të mendimit. Është më rëndësishme po me qenë i pavarur edhe mos me brengos shumë për konsekuencat e asaj që fari thu. Shumë a letë me bo afrime, flirtime, me çështje ndryshme të rëndësishme, por është gjithmonë më afatgjate, më qëndrushme me pas një fat pavarësie që duhet me rujtë. Kjo është reinvesti. Falendim, nështëta për më lidhë me punën edhe të reinvestit, po pakar shumë edhe me ju personalisht, dëmë thëmë, pse asë gjatë këtë punë, për shkak se ka qenë i rukëtim, po besoj edhe i gjatë, edhe i punës të tonë dhe akademike, edhe pse unë dalën nështëta bashën këtë fusha, ka qenë diçka tjetër atraktive për juve, gjatë studimeve, për, apo rjasë shumë puna, pakar shumë të ka drejtume dhe orientimin. Përdoj me të njoftë pa, për pas të asaj anës tjetër që e dini dhe e shojtë në shtave njëtën publike. Se është një rrugë gjatë e studimeve për besaj, edhe e bëm një test, këtu e pamë që shumë për të një student, edhe gjithmonë në këto takimena e kërkojmë atë pikën këthes në shta, qka e përcaktën një prijetë studentit, ku përcaktohet e armia dikujt, dhe më thonë, a kërkan apo puna të drejton, pak një përvoj personalin, ndështë atë gjithë prijetë studimore dhe i doktoraturë dhe i punë profesional. Me shumë kënësi, në qenë se nuk më pasë rastin me shpëllosas njëherë. Në premier, në emisioni nuk intereson kujtë që është e ardhë, të intereson me folë për një temë sakdume. Unë nuk më pasë në italent, kërë njëtë, nuk më me sportës përveç shahot, sportet tjera i kom pas vesa për sy e faqe. Talentin e vetëm që i kom pas shkrimin.
kom dit me shkru, po këtë ditë e shkrumit kom kultivu me lezim, do me thonë kom lezu shumë. Kjo kërë më ti për prej një background i familjar, nana ka qenë e punësu me një institutin albanologjik, edhe më ka pru vazhdimisht libra, do me thonë ka qenë shumë e zakonshme pas libra, edhe me lezu, edhe me detyru me lezu, edhe shkrimin e kom pas të zhvillu, për talent e tjera jo. E, angazhimin e ekonomi ka qenë shumë rastësishëm, do me thonë. Dere dy javë para se më regjistru në fakultetin ekonomik në UPO, në kom qenë në kurse për elektro. Edhe kjo ka qenë një kompromis me familjen, cilën vazhdimisht kanë dashur me shku më bo mjek. Edhe kjo ka qenë, do të thonë, është e njëtë, po shumë familje kanë qenë me po mjek. Edhe arsyetimi ka qenë ekonomis, më shko se ka shumë ekonomista. Edhe nuk e, shqo, ju më pregadit për elektro, dy javë para kalimit elektro, së kom kalu ofër fakultetit ekonomik, në një kalim shumë të lejtë, se kërë ishëm për me donë shesh, edhe, në kafeteri tjera aty, edhe rrasështë fakultetit ekonomik mu duke i bukur si ndërtis, edhe qëndër ofër, edhe sa shumë a mirë se sa tekniku qenka, edhe shkuva në shpime vendimin që e tash përqen drejt, për pak e menova vetën si ekonomist. Për një marë shumë të vogël e menova vetën si ekonomist, më dokë mirë, shkoma shpët ashtë do të bëmë ekonomist. Në e se ajo para da koma e fillimit, po lidhe e me ekonominë është shumë rastësishme. Edhe asë njerë me ndu me para dy javë se fillimit studimeve. Jam regjistru në fakultet ekonomik, kam qeni 271 list, shokët e mitë klasës që ishin me provime kalu se ishën dalë një listë parë, se ishtë koha intervenimeve, ta është konsideroni 2000 e të para, miru pranova aty kur në mes, edhe i përfundova studimet i dyti prej gjeneratës, kam përshtypin në kohë shpejt. Kër i përfundova studimet e ekonomisë, me ta në kohë të panikës pa punë. Konsideru 8 muj pa punë, edhe kjo është periuda ma shtirë që studenti përfundon studimet. Edhe po flasim për një kohë pas luftës, kur kishe mundësi shumë me qëtë punë, ma ndryshe prej tashtë, se kishe organizatën ndërkombëtare në Kosovë, kishe punë për përkthys. Kësha punu në dërkohë edhe si kamarierë, edhe kësha punu në dërkohë edhe si përkthys, edhe gjana tjera për me finansu studimet e mija, unë nuk kom pas një për ekran familjar të pasën, kanë qenë ashtë mësim dansë, edhe më thonë, në nivelin e Kosovës. Edhe kjo ka qenë një farë forme e vetë edukimit punës, edhe me kuptu që në që gjafës, në qafës të tënë, me më rritë që ka dush vetë, s'ka me ardhë një farë fuqije e jashtët. 8 muj pa punë, edhe kjo që më reinvest. Puna jam e parë edhe fundit është reinvest, nuk di unë diçka tjetër. Me sigurim e dorë për reinvestit, në mes pa punë nuk di që. Apeta dhe e bërë, nuk... Edhe me kyshën reinvest, hapën më si të reja. Reinvest është gjithmonë e ka pasë e ko shukët e dene aktivizimit njerëzve të ri, edhe është pre organizatave të para që unë futem, do me thonë, rangën më tullt, për 5 vite më rrinë në pozitën e drejtorit ekzekutiv. Edhe prej 2010 si jam drejtor ekzekutiv, i kam edhe 4 vjetë mandat për me përfundu këtë pjesën e ekzekutive të reinvestit, po ka që një farë ngritje graduale në reinvest me një kolektiv të shkëqyshëm, të vëndë njerës shumë të hapën, me dirë të hapën, a ki pas një problem, të afrojnë dimojnë, kështu jemi ngritë. Ta shtrymi a ma madhe, me thonë drejtën, ka që një fatë i madhe i bursës, dy bursave rënë, në studimet e magistraturës dhe doktoraturës në Angli. Kur kom shku për e të parë në Angli, ka që një farë thymi e kështu e madhe kulturore për mu. Njerës të Prishtinës, na nuk i në mësu asë me nejtë gati vetit për rëshim, edhe jo me jetu vetë dikon ljarkë, kështu që ka fillu në 2005-ën, ka qenë kukalimi në Anglin, një vjetë disa muaj për magistraturë, më pasu këtheva, thash po përfundoj këtu me kash, nuk du me vazhdu më tutje. Pauzova 3 vjetë, edhe kësha nevoj me mri dhe një objektiv tjetër, edhe fillova me doktoraturë. Në 2013-ën kam doktoru, në temën e evazionit taksave në venet e transicionit, 26 venet e transicionit, është një studim bukuriri, dhe tash kush bëhë dhe aktual, me qenë se taksat për i vjedhin krejt, në nëse se li venë, nuk e në veç në vetë. Dhe këmë analizu se si ndërmarit të vogë dhe të mesme, kush vjedhë për i tëne, si du të më qasë këtë probleme dhe më përmirësu, për dhe në komandime. Tash të kjo ecje, kur të shikojmë bërapa, që është paka shumë krejt shkollë kati, për i klasës 6 dhe deri tash, dhe me më thonë dikush apja njës prej fillimit, prej klasës 6, me siguri nuk e kësha njës.
Ka pas shumë rasi edhe ka pas fat, po unë me thonë drejtëm ati për jumë dashurum punën e ekonomisë të e bat punë. Edhe këtë dashurin e ekonomisë që e kënë kultivu, më është bot të engarku vetën ma shumë gradualisht. Do me thonë, deri sa në fillim ka qenë shumë absurde në ditë e parat punës që me punu në orë, një orë ma shumë se 8. Gradualisht e kënë kuptu që pa baj ka me punu dhe një orë edhe 2 orë. Edhe ku marrë pikën që ka bo me punu një vjetë, i tonë pas një vikend pushe. Qëtu unë e dilë e vazhdimisht. Milano gjithmonë e pushyrë. Po punë. Edhe ku marrë me një pikë që në momentin që të hapën dyrë të mundësit me bo diqka dhe me bo një stabilitet, duhet me bo një balans tash pak me pjesën tjetër tjetër, së mësë më bo shumë workaholic. Se s'ka kuptim, me shku i lodhë, mësë me nejtë me njerës tjerë, kjo është dhe me thonë që ta duhet me hek punën, me rikdorë prej punës, po duhet me gjithë një farë balanse, një farë knashmërie. E këtë knashmërie nuk këmë gjithë, të thonë, hajtë se pe kryu një aktivitet, lirona prej ti, se nuk e funksionon kështu, që ose kryu një aktivitet, me siguri ka me pasu tjetëri, që ose ke kryu mirë, që ose s'pason tjetëri, se ke kryu mirë, dhe me thonë. Dhe me thonë, aktivitetet s'ka në në orkor, e dhja nuk është qysh mi kryu aktivitetet, është qysh mi dasht aktivitetet. Qysh mu dashurun që atë punë që ti e bën. Është s'kam formulë magjike, edhe nuk po thëmë që është puna, krejt rrugë me lulla dhe që është e letë, ka me qenë shumë e shtirë, por, kom provu me si një farë balance mes punës edhe jetës edhe shkrimi gjithmonë, për atë arsye është shkrimi në koditor edhe aktivizimi në Facebook, Facebooku më ka dhënë këtë mundësi me shkru, për atë arsye jam aktiv në Facebook, ma ti për bileta shkoj para për që ma ti për Facebooku, me thonë drejten se këto parazitit komunikimi, se komunikimi ka qenë një dopsi pak e jam ja madhe, kam qenë më i ngurtë gjithmonë, është tash më shliru pak. Me bë prova para pasqyrës. Dhe me mësu të qëka. Mi njofë dëpsit e tua. Nuk është marrë mi njofë dëpsit e tua. është shumë mirë. Edhe me i zhvillu këto antë pozitive që se zile ka një talent i këtë. Përdu pak në është ta me i rritë dhe kësu 2-3 sendet që mu më përqyënë në cilat besoj shumë është pjesa e nësisë. Mirë po të rënsia, besoj personalisht ka dhe në të shka është qyshën të rajtën të atë mundësi transseshme cilat afrohet, shumë dhe e mbyllu në ndirë, edhe është një pytje cilë në bëjë edhe me mësafir tjerë, edhe të këta ndërmarë cilë tjenë sënë, është qka të shtyrë ty për me nërën hapin cilë në nërë, ose të më nërën vërën shperë. Më besoj që shubicës për neve në avinë mundësi cilat në trastit edhe shpeshen, është ai i ka një po është kret ajo se çyshja u çel derën dhe çyshja lan mbrana. Edhe më pëlqeu edhe diçka tjetër se tha në punën ekonomistit në këtë rast jam i dashuru duke punu. Në fakt besoj që kjo është çelësi i suksesit, se domethënë shpesh dashuria shikim të parë është e mirë, po më sa ngjë fillon më të zbej, kurse e kundërta është më afatgjate. Edhe në të kundërtën është diçka që sidomos të ndërmarsit e vrenë, se fillojnë me një ide, mirë po punojnë atë shumë sot që. Po du, para se me dojnë ashtë atë qashtjet pak ma madhore, ma si kemi një audiencë po flasë dhe sot, po sigurisht edhe ata që kanë me po kresisht të re, të ledzime dhe të shkrimi. është një bindje po mduke që nuk ledzohet shumë. Edhe kjo e fështirëson punën e dikuj që mirët me shkrime, si da mos për me kryu një mas kritike, se të ke fundit qëlimi për me shkrujt është me kryu një mendim, ose të ke fundit edhe me marrë një mendim kritik tjetër kujt. A dhe kura ja, kjo ka një herë kura shenë një titull që ke qitë Facebook, edhe merë komentet që nështë asë kanë lidhje me substancën se e kam parazgjiku titullin ose në titullin. Se shpesh do dhe me portale edhe me diçka tjetër edhe qysh ku e gjenë është atë vullnetin që prap me shkrujt me gjithë këtu në është po thëmë, s'pitham shtirësi po të indit këtë realitet tonin edhe në ka shpres që kemi me fillu me lëndzu në herë pak ma shumë tashti tashti unë kum në shokë jemi thotë do të me bo një test, me shku në sesin në shpi, në Kosovë, me trokin dherë, me thonë gjema një lapsa dhe një fletore, dhe me pritë sa po i sielin, dhe në pritë të nëse. Lapsa dhe fletore, dhe gazeta, nuk është, tas gazeta, dhe me thonë nuk është pjesë e kulturës. A jemi mrapa, që zese, a jemi të jetë mirë? Absolutisht.
Shoni, edukimi te na ka fillu 40-50 vitet e fundit, na jena, në zonë të folj me pak vjet, ende jemi në generatat e parat krijume të mësim thansve me gjithë defekte që kemi në sistemin edukativ të Kosovës, për cilin mujmë e foljën ma vonë, ku edukojmë, po saftësojmë. E që problem bazik të na. Jemi shumë prirë mas diplomave, po ju pas aftësis, e përfundon fakultetin me diplom, po s'ki as një aftësi. Ani pse ki kry kontabilitetin, zdi me mojtë kontabilitetin, për shambull. Këto është problem pak ma i thirë. A dhe kura jona prej komenteve, ose mës pajtimeve, jo në portale nuk i lezoj heq komente, se aty ka komente, ka makin të një farë vërëri negativ, pa varsi shkathu. Dhe me thonë, edhe ka pas rase për krime të Serbisë, ki pas komente negative që kam folë. Dhe me thonë, qërë që pa folë, po ka dhe ba jetu lezu. Aty nuk është, edhe në rase ekstreme ka të tjilë. Unë besoj që tashti lezimi edhe shkrimi janë jo ndërlidhura, po janë një farforme ushqyse e vazhdushme dhe informatës të dhënë, se tashti me dalën me folë për ekonomi me dhënat para 5 vjetëve nuk është dhe shumë atraktive. Të vazhdimisht duhet me ushqy vetën me informacionet të reja. E kur përta me ushqy me informacionet, nuk është me marë një liber. Ka njëra ndryshme të marës informacionet, filmat për shumë, është briljante, aty lexon ose ndëgjon diçka, dokumentart. Është prapë një briljante e majtës vetit aktiv, sidomos tash në pjesën e një zhvillimi enorm ku ti selekton edhe informacionin që do me ushqy vetën, s'ke nevojë me ta servuar askush. Domethënë një hapa në drejtim. Unë kisha thonë që vazhdimisht përveç se duhet me lexu artikuj të shkurt, sa më tepër informativ, në mënyrë ndoshta fotografike, domethënë që më shumë tash me lexu detajisht çka ka shkruar një artikull diçka ose normalisht në shofë se janë interesante e studian ma ti për edhe temën, në atë farë fenomenin e Wikipedia, s'ku fillon një teme, ku me ditë ku përfundon, po thamë, du të me qenë sa ma ti e praktiv në ushimin e vetës me informacione. Ushimin e informacioneve fillon tani me ndimu edhe në artikulimin e argumenteve dhe në prezentim që është fazë shumë kozmetike se dhe njës ideës. Oshë gjithë se rëndësishme shprejunit edhe thjerëzimi, do më thonë thjerëzimi është forma ma e avancume e komunikimit me njerës. Do më thonë që ose ti nuk jenë gjendje me prunë në diskutim bazik një tem shumë të komplikume, atër s'ke bëhë kur që. Ekonomia shumë e komplikume në tonë në zemër. Në të që ose ti delta është në televizor edhe folë për qështje të GDP-së, qështje të inflacionit, qështje shumë komplikume për një publik bazik, atër s'ke bëhë gjatë. Dush me përkëthy pra në një gjuhë shumë të koptushme, do më thonë. Po për me bo këtë duhet shumë, duhet me marrë me atë punë. Normalisht, po thajme, kjo pjesa interpretimit ekonomik një buron edhe prej punës që mirë. Unë fillim e përmenda diversitetin e angazhimit prej kujtësis në energetike kështë në radhë, kjo në pjesë të projekteve. Po në sicilin projekti merë një farë informacione, din sa ka nevoj për kapacitet energetike, sa ka to Kosova, sa biznesi ka Kosova, që farë performanse bëjmë të biznesi, këtë të janë informacione që që të shërbej me kryu një farmendimi, edhe se cilin punën e vetë e ka një informacion t'ilë, pra nuk është mo arsuetim mos gjeta informacione, me sot është shumë letë me gjeta informacion, për shfar do teme caktume. Do shta këto bizneset të IT-s nuk këshë më pajtu shumë, se di që jenë lëbuz të forta saj open data, si dhe mos për me zhvillu produkte të mira, edhe përshmesoj që kemi pas sa më shumë, se dhe mos ka spektin që vjërinës më frumë dhona. Qësë se... Mos të arrojve që po mendimin kritikë, kësë shumë e rëndësi. Ne të shemi shosri e re, edhe i vërejnë shumë shpejt në ndryshime që ndodhin Kosovë. 5 vite më parë, kur të skëtojshem për një qashtë ekonomike, autostradën për shambut, edhe afirat korruptive që i përmenëshem në autostradë, komenti parë i njerëzve më konë qush përgudzënë. Sinqeresht, me thonë, trem ka këja. Qëfar të rimi është me kalëzu që këson regullët. Tash nuk të banë kërkush më qush përgudzënë. Edhe pse ka ndodhë periud 4-5 veçare, mendimi kritik ka fillu me prodhuve efektet guzimit. Shpesherre kena devalvu. Tash se gjithë kush guzënë edhe full këtë, nuk është më ajë nivelli i guzimit. Po mendimi kritik është me rëndësi më ndërtu në këtë qëshri, pra është mirë më ushqy këtë mendim kritik. Edhe mirë është njerëz me guxu me mendu. Te ne kemi problemun, e vrejda me studenta edhe me, po me krejt njerëz. Ka një farë hierarkije, ka shumë hierarkije në shoqërinë tonë. Ka hierarkije në familje, prej maj voglit, ka një hierarkije të mësusi, të profesori, të arsimtari, të mjeku,
deri te shefi i punës, ka hierarkinë që ti zgjuan me dhon mendimin. Edhe na tutem me dhon mendim. Nuk është marrë me dhon mendim, edhe nuk është fundi fundit marrë edhe mos më shollu, sidomos nëse nuk je kompetent për një fushë, por është mirë me guxu edhe me dhon mendim, edhe me thy këto nivele të hierarkisë çfarë kemi na në Kosovë. Vonë na kemi hierarki prej familjes e deri te puna. Në zorë thonë kemi hierarki të mendimit edhe një farë tendencë të antimendimit kritik. Kështu që nuk e krijojmë vetë vetive dhe originalitetin e inovacionin mendime. Më na duhet shumë kohë me mendu ose me guxu, edhe kjo na ka sill prapa shumë. Por, mendimi kritik po krijohet Kosovë, e qëto unë e konsideroj vetën që po bëj diçka. Në momente që ushej një mendim kritik, jo dhe më zëshmërisht të eqit vetën, po të eqit një standard që gjithë kush me guxu me fol diçka, edhe me menu, pavarësisht se kush e shfrytëzon ato më vonë nesër. Pra shumë e rëndësishme më u kriju një mos kritike në Kosovë, që guzemi prej krejt temat, mos me qenë asnjë temë. Kjo do më thonë lidhën drejt për drejt lidhët edhe me qasjen e ndërmarsis, për shkak se guzimi për me ndërmarë, diçka lidhët direkt me këto. Kemi traktu shpesher edhe këtu një cëpë në grupe tjera, ato se një dështem potenciali, një trio, ose treje, në Kosovë nuk është i një me dështimin e dikujt në Amerika apo në Suedi, për shkak se ato që thojmë na stakes, ose barën që e merë dikush që dështën në Kosovë, në dikat njëjt me të ati dikujt jashtë, për shkak se shpesh e kemi diskutu sakrifica në vend parë, barën që e merë ju vetëm për vendetën, po familjen, rrethin, gatunin e Kosovën, më shpesh e edhe unë kom qenë studime jashtë. Sarë, kom bërë një senë, kom në një kurë si urani, po gjithë si shqiptari Kosovës, adhe në dyqysh do kom mirë të mës dështoj, mës të lojnë shijet, keqet të tjertë dhe është e mirë një farë forme, se të japë ma shumë përgjithsi, mirë për nënën tjetër e shtypë, së pres pak qatë një linjë për disa, për në nënë budzim. Edhe në shpesh herë për menim, do me thonë, është ajo familjet e mdoja, dhe më dhënë, edhe të odat, edhe të sistemi që i riu, nuk jo është dhënë shumë hapsin me më shprej, e shojnë problem tjetër, po ashtu klasë të mdoja. Dhe më dhënë, sot djali jam është klasë dytë, edhe mësus jam për shamë, më thëtë, shala se shemë mësus jam. Më thëtë, tha, po pa qefë më folë, po a i këta e në fmi të ri, dhe më dhënë, nuk e njojnë komunikime në një nëshëm, kanë qefë në shprej, edhe normal me një klasë, këjnë 35 në zonës, 45 minuta, nuk është modeli mirë për këta fmi, dhe më dhënë, duhet me bëhë diçka tjetër. Mirë po, këtu po lidhëme të ajo që, ndërshëta, shëqnia ka fillu, në kretë këto fusha ka pak me evolu, edhe të pjesa e zhullimit e mendimit kritik, po më përshë si një, përmidhon, përmene një nëndë ma pozitive, përshë që edhe trit, po fillojnë një farë formën në pavarësu, duke u pavarësu, po fillojnë edhe me guxu. E përmene informacione, edhe të qenë që keni informata edhe prej institutit, po edhe vetë si një si qashtjeve ekonomike, ndoshta një pasqyrë të asaj se qysh është ekonomi në Kosovës, sot pse jemi, ku jemi, të bëjmë një fytje pak ma gjatë për me dhonë nësi edhe a ka shprejnës, dhe me dhonë thjeshtë nëse dikush ka një ide gjithmonë për prizmit të një ndërmarë si potencial, a është Kosova një vend ku një li duhet me nësynu në zhvillu biznes. Për kondër shtirësive, se ato që jënë evidente, nështë ta një pytje pak ma në gjatë, nga më në nuk jam gjema i këtë nësë, së të me po pytje, une dhe që këtë punë, se kam punë në gazetarit, që po mundohë pak me... Shumë e qartë, është një fushë që në kësha full me orë tana, po që du të me majtë ma shkurt, për problemet ekonomike, po është ekonomia Kosovës, për i gjithë kjo student, që është ekonomia se jo afektoni, ndikoni. Për ta që kanë tendenca me qenë si për marë, se përndohë të kënë gjithë kati, absolutisht të jënë dikani, dhe me dhe nuk është diçka furë që du të me nejti inferior, është që ofshem na ekonomistu se jo. Pra, ta është i për me kuptu problemin ekonomikë Kosovës, sënë njësë na shumë aherët një historie, dhe historia mundet me qenë e lodhshme, por është ndiku se drejt për drejt të nivellit zhvillimit ekonomikë, dhe pse Kosovë është prapa sët. Se kjo gjendje tanishme ekonomike Kosovës që është prapa, du të me matë me vendet tjera në rajon.
mos shkojmë më larg, është në rajon, se më larg kemi shumë larg. Po në rajon jemi mbrapa dhe këtë farm prapësit tonën jemi në konkurrencë prapë me çdo vende, cilat vinë dhe bëjnë biznes këtu. Për atë arsye përmenda edhe deficitin e lartë tregtar, pra jemi vend që konsumojmë për jashtë shumë, krijojmë pak lirë më rana. Ky problem ekonomik i unë fillon prapë prej ish Jugosllavisë. Kur kemi pas një pozitë shumë të pavarshme ekonomike si Kosovë në relacion me shtetet e tjera, në fillim kemi pas një agrikulturë shumë primitive, ma dje thash edhe edukimin e kemi pas larkë, s'kemi pas as fuqi punëtore, as kërgjo. Industrializimin e vetëm ka fillon vite 60-70, gjithçka që kemi sot ma dje në të tëre viteve, Kosova A, Kosova B, Ujësillësi, Termokosi, Posta, të më telekomunikacioni, gjithçka rrugë, pjesa më në rrugëve në qasa industrie, paramenoni si kur t'kish pas asit trendi në për vite Kosova, qëfar nivelli zhvillimit kështë e qenë, tu janë të amortizume, së të amortizume, dhe në vitin 90, kur fillon praj transicioni politikë dhe ekonomikë në përgjithë Evropë, neve goditemi prej një sistemi tri kolonial të Serbisë, tre regjimi shumë tronë të papërballueshëm, dy procese ndodhin, një parë është, do me thonë, represioni dhe kolonializimi Kosovës, ko mirë gjithë shka si për gjithë mbrapa, dhe dy të është deindustrializimi, do me thonë, aja që ka ndonë vitet 60 dhe 70, dhe shpëdhet në vitet 90 për pak vjetë. Për mësë me ju aftu krejt, është të shkatërimi luftës, do me thonë, është një goditje të për e rëndë. Për... Ajo të ashti është gjenerata e mesme që në mungën jive shumë. Të ashti unë këtu po e thomë sinqerisht, unë me 23 vjetë më kanë thirë ekspert ekonomisë. Para me nëni, 23 vjetë, qëfar ekspert është njëri 23 vjetë? Sinqerisht, se s'ka pas, nuk e kena gjeneratën e mesme, asë në media, asë në sport, asë me kësi, nuk e nga ka këput një gjeneratë tonë e njerëzve. Ekspert mund më thirë të kush i ka buzërët vjetë përvojë ekonomike dhe shmarë me shumë sene. Tash me 10 vjetë, po thonë përvojë edhe nina shumë inferior, shumë tema ekonomike, socialit Kosovës, lemo me 23 vjetë kurse akum njës punës. Po kështo është sistemi Kosovës. Pro, me goditjen e luftës dhe këtë shkatërinë, më zarroni njeve në kanë shkatëru gjithë 50% e aktivitetit familjarë ekonomikë Kosovë, pronat janë shkatëru e për të jetrave që janë të pa gume. Një mikë jemi, thot, Petrit Gashi, profesor në raport, thot, Krishtin Kosovë ka linë vitin 2000, dhe më dhe 00 ka fillu të na vitin 2000, që atërja kemi fillu para luftës dhe mas luftës. So, që ashtu i trajtojnë edhe sot gjana, dhe më thonë, Kosovë para luftë dhe mas luftë. Edhe këtu po fillon prerja dhe fillon rilindja e Kosovës, edhe në këtë fillim mas luftës, ndihmë e shumë e madhe kanë qenë në donacionet. Mundë me qenë shumë kritik në taj mënyrë se si e në manajgju, me siguri nuk e në manajgju në mënyrë matë mirë, por kanë qenë të vetëme që kanë ndihmu në rehabilitimin e Kosovës, gjithë asaj shkatrimit, me një hershëm, Kosova për dy vite rregullohet në pjesën më të madhe të infrastrukturës, fillon financimi dhe ndërtimi i institucioneve, administratës publike, edhe vetë buxhetit, domethënë buxheti i parë është bën vitin 2001, ka pas 250 milionë euro. Po ka qenë fillimi, të vëshë është bën 2003-ën, gradualisht kemi vendosë politika të rjas. A në kemi mësu me bo. Kur vinë donacionet edhe prezenca ndërkombëtare, ndodhe një fenomen i investimeve. Do më thonë, për 9 vite që asë kemi investu në kohën e qati kolonializime dhe industrializimi, fillojmë që kemi kursy, fillojmë e investu. Në për masë nësa që thonë, Kosova s'ka pas shumë pare. Nuk ka pas pare, se njerëzit kanë kursy, nuk kanë pas intens me investu në vitet e 90, as ka pas aktivitet biznesor. Kanë qenë zanate, trektit të thjeshtë. Dhe kjo fall investimi e bën Kosovë në bën njën e prej vendeve me atë bumin më të madhe ekonomik. Për dy arsye, pëso ka investime, do mënë që ato kursime që kemi pas gjithë për 10 vjetë i investojnë me njëherë. Dhe dyta, se kemi pas bazën e ullë, kërë ki bazën e ullë, të shumë letë me pas kriti ekonomiket në altë. Letë është prej një euro me bo 2, po shumë shtirë është prej 1.000 euro me bo 2.000. 2 vjetë janë 100% rritje. E na kemi po për një euro 2, edhe kemi pas rritjen ekonomike 10.2%, veç Kina ka pas, Kina e ka pas ma shumë rritjen ekonomike se na. Jemi po vendi dytë në botë për rritje ekonomike. Po këtu përfundon. Gjithsesi, ka një trend pozitiv, zhvillohet ky sektori i qiravanjes, i restoraneve, ka një farë prezince të madhe militare në Kosovë që argjojnë pare, që është ajo mirë. Edhe ka remitanca shumë pare prej jashtë, që vazhdojnë me qenë shumë të rëndësishme për neve, janë sot 640 milion euro pare që na dërgojnë diaspora jonë. Gjenerata e dytë, e treta ka fillu më zbe pak, sepse fëmijët atyre që kanë emigru më nuk vinë Kosovë, shkojnë Spanjë, Itali, normalisht, na po shkojmë Spanjë, e s'po shkojnë ata, edhe na s'do të më idhru në këtë drejtimi, po tashti këtë fatkesin tonë të migrimit, dhe me thonë, ka gjafa më kryu edhe një gjenerat të rije diasporës. Gjësëse nuk duhet më gësu korë në pare diasporës, është një farë asistence ndihme dhe nuk ka një farë stabiliteti, kështu s'ka po stabilitet, por vjen një farë
ngul fati, gjitha ta që e majnë 2004 në mend, e kuptojnë për shka bëhet fjallë, një farë pesimizmi, i cili shpërthen, edhe kjo shpërthen vazhdo në derin 2008 kur do të me dhonë zgjidhje politike Kosovës, edhe në 2008 fillon një farë shpresje e re e gjenerimit ekonomit Kosovës. Në 2008, Kosova të ri, ajo fëshata madhe, Kosova bëhet atraktiv për herë të parë, mas në 90-s, tash për të mirë në mediat botnore, 200 media kemi pasë në grand ditën e pavarësisë, ka një konferencë donatorve që prapë thonë se do të ndihmojnë Kosovën, do të ndihmojnë fatkeqësia parë që do të një krizë financiare ndërkombëtare, edhe në taman i ndreqen punkt, mi bo mirë, shkon shpërthen një krizë botërore, edhe donacionën ndërprejen, investimet e jashme bin për gjysmohen, edhe eksportet tona normalisht bin se s'kem vendet kan, ku kemi eksportu, kam pas probleme. Jo. Investimet, do më thamë, të jashme jim për gjysmu për 420 në 250. Se normalisht që sva i ka kontribu edhe një ambient të për i rand ekonomik Kosovë, cilë në konsideroj si pjesë të një qeverisje jo adekuatet, ashtë kur po thamë qeverisje, kom gjitha fushat. Për dy arsye, një e vullnetit politik të Kosovës, edhe dy me ditë, dhe më thonë, është me dasht edhe me ditë. Të na, ose s'kan dasht, ose s'kan ditë, ose s'kan dasht edhe s'kan ditë. Po kur s'kemi pas politikat e duhura, dhe më thonë, që 5-16 vjetë mas lufte, a e tash 2003-ën, që prej 2003-ës që 12 vjetë, që kemi të vëshën, e mblidhëm ala në dëgonë. Thonë, është barriera ma rëndë fiskale që mund është me dhoni biznesi, a shumë letë me ditë, po s'pëdojnë. Thonë, shumë letë me hekë, nuk ka kuptim një biznes kosovar me pagu të vëshën në dëvanë, ende pa fillu me punu, edhe është nga kjesë shumë e madhe, tash është 18%, thonë, 18% të aktivitetit biznesor të dush me pasë fare cash në dëvanë, se cilë që i bën pak bizneset dhe në këtë punë. Pra, ka pas problemet e qeverisis, e dyta ka pas problemet të projekteve të maja, kemi dështu shumë në procesin e transformimit të pronës. Jo pëse o dasht, asu dasht më bëhë transformimi planës, unë i përkaz besimit të djatë, që nuk kuptonë se do të me pasë punë private, shteti nuk bënë biznes, shteti bënë politika për biznes, biznes është i biznesit, po ne kemi dështu shumë e pru investitor serios, nuk e kemi një investitor të vetëm serios që e një di për shtjetër Kosovë. Asë një. Investitor tonë të vetëm kanë qenë prej Turqis, kompani që s'kanë pasë kur farë eksperiencë në fushën që e bojnë, në aviacion për shambu në aeroport, kompania që ka konstitucionu, nuk ka përvoj në aviacion. Ka përvojnë në ndërtim. Përvojnë në aviacion ka 10% i aeroporti i Lionit, që është. Po, aeroporti i Lion është. 90% e koncesionimit është një kompani ndërtimore që e maron cement. Edhe e ka marrë një aeroport. Edhe se një kërkush. Nuk e kemi një emër serios, nuk e kemi një Vodafone, nuk e kemi një Deutsche Telekom. Cilë më pas në këshim punë një McDonald's, e një firmë që shetë donera. Nuk kam intens kundër investimeve turke, mos më kesh kuptoni, po thom që s'kemi bo i masht mirë, nuk po më intereson është turke, letjer një firmë turke që është serioze, Turkish Airlines, letjer diçka që është e njoftën, nuk kemi firmë serioze në Kosovë, pra kemi dështu në këto projekte më dha, dhe treta është në fuqinë punëtore. Me qka e kemi shy tregun, a kemi qenë atraktiv për investitorët e jashtëm, na thonë që hajna ven i ri, jemi ven i ri, normalisht jemi ven i ri, 65% e qytetarëve tonë janë nërë 35 vjetë, shumë i ri, po rinia është edhe barë, nësë është aftësume. A jemi të lirë? Nuk jemi të lirë. Paga rezervimit, paga minimale për cilën të rritë Kosovat punojnë është shumë halarë se Bulgarisë e Maqedonisë. Në shumë sektor në Kosovë, zanat live, vinë punëtor për Bulgarisë. Sektor janë paga rezervimit është e lartë. Këtë paga rezervimit lartë kanë diku normalisht edhe diaspora, po edhe humbja e shpresës përgjithësi për krijim pune. Çka ka ndodhur në sistemin e edukimit të Kosovës, këto 16 vitet e fundit, i vetmi sektor që na ka lënë dorë neve për ndërkombëtarëve, gjithçka tjetër janë involvuar, vetëm sektor që e kemi pas në edukimin, e kemi shkatërruar. Edhe fatkesish, në vetëm produkti edukimit publik, edhe privat, njëtë. Nuk prodhojmë dikujt mund të më pengu, dikujt me një fjalim e pa pengu për fjale prodhem, po prodhem, prodhem, po që i punëtore, nuk kryojmë një staf për punë, nuk i kryojmë një staf që mundet një ndërmarje u huj serioze marrë me gjithë Kosovë, me qëpim shumë atë lirë se sa që i ka atje. Pra, që ka duke me të bo, ne, është me ndru këtë orientimin kulturor të onin, mos me nga, po them, edhe një ndër diplomave, me nga ndaj aftësimeve, edhe më bërës përdërshëm të fuqisë tonë punëtore.
Unë shpesh e marrë një shembull, ne flasim për Kosovën e re, termocentralin që kemi pas 1 miliard euro investime. A dini që na nuk kena as saldus certifikum. Nuk kena certifikum saldus. Për me e fillu termocentralin, saldus kemi me marrë prej Maqedonisë, sa tje ka certifikum. Dhe dhe na nuk punojnë qashtë shumë bazike. Ne të ashtë duke me shti në sistemin edukimit në nivel të mesëm të diplomës. Dhe ta qymë atë diplomë nëse ka rëndësi për me tërgu familja tje që ka marrë diplomë. Por që nuk mësën më teori shumë, po që aftëson njëri me marru një gjecëve, me marru një sen të përdërshë, me marru kafe. Apo kuptoni, diçka që është shumë e prekshme, që shitët, që trektohet, që është atraktive dhe që është e lirë. ICT-ja është definitivisht njën e prej sektorve tjilë. Se ka kostët tullët me politetit, në sen ato mujtë me levinës kërkun tjetër, pa ICT-ja mundet shumë letë, nuk ka kostët kapitalit, nuk ka kostët trogëve transportit. Procesimi ushqimit është gjithashtu, si të mos i rëndësishëm për një farë barazie ruralin dhe urbanin Kosovë, që do të mi angazhu që të hapalë, nuk mundemi me në angazhu veç pjesën urbanin të Kosovës. Tekstili, përpunimi, normalisht. Edhe, shqyqani, gjithë sektor që mundu mi shi dykon jashtë dhe me zamencu një farë lojimporti, kryo një farë blerë, shtu me. Na mundemi me ofry, me thonë, kemi ndërtim të arit ma, dhe nuk është të trektushë. Nuk është sektor që i sjellë pare në rena. Në momentin që pare jemi shoqi konsumuese, e varur në rajon, në vendet e rajonit shesin të na, 2.5 miliard euro në plejmë, shesin 300 miliard. Në dhe ne kemi një tek 2.2 miliard euro pare që vinë, që dalin jashtë. Se si la pare që vjenë Kosovë, e diasporët që e për mena 6.4 milion, që vjenë Kosovë, del jashtë. Në na du për nëllat pare këta. Do të migru një sistem që e nalë që 2.5 miliard që njo krejt, po gjysën e saj, se s'krejt s'mundin me prodhu, kemi pas nevoj me blikirë, me blikirë, diçka që se prodhuajnë, asë është neqëm, po do të migru një sistem që e nalë parën këto. E kemi problem edhe me vetë funksionimin e parëve. Në më nërë shumë shtirë për me operu këto. Ta është për me dhe notën pozitive të kësaj parëpunja. A ka shpresë, ka që se si ka shpresë. Mësë në katërrujmë, ta është trendi është pozitiv, ritmi është shumë i këdashëm, po trendi është pozitiv, potencialit janë atje. Këtu asetit të ndërët Kosovës janë aty, duhet pak një farë politike të meqme të imajët Kosovës me ndërtu një që me shqit mirë. Fatkesish në për këto vite, ne kemi shqit lire, kemi blit shtrejt. Kemi shqit distribucion për 22 milion euro, a kemi ble autostrat për 10 milion euro kilometr. Dhe më thonë që kjo është logika. Së është pazari mirë, kjo, nuk kemi ka dhuk pazarëgjit mirë këtë farë. Duhet me kriju një imajë të suksesin, Kosovë, një historie të suksesin, që kjo përna pengon, të ashtë unë kom fillu edhe më brëngos që kemi linë në fanë ingilizmi, edhe të ashtë edhe më po embysën vetë me dzeza, duhet me tregu një histori suksesit, dhe më dhe një andër të Kosovare, jo Amerikane për Kosovare, qësh duke një ri Kosovare sukses shumë, qëka duhet me pasa njëri? Qësh është e rruga suksesin, me ndërtu një farë optimizmi në shoqëri, edhe me projektu ato, e pas një farë qasje që shë biznesin, edhe ndërmarsin, edhe inovacionin, si faktor zhvillimit ekonomik, e jo si produs taksave. Në të na, biznesin shi si taks. Meja paret që në bugjet, paguja administratën publike, të dhe të kusërmi veta, kështë? Në sektori privat duhet më pa si faktor që e ushen këtë. Edhe normalisht duhet me fuqizu ligjen. Në barirat kryesore të biznesin në Kosovë, këtu 5 vitet e fundit kanë të bëjmë me ligjë. Ishmëri, dhe me thonë, e para, ma rëndësishme, barierë, në cilën kam problem bizneset, dhe njësër ju, si ndërmarës kënë me pas, është konkurenca pa drejtë. Dhe me thonë, është konkurenca që së operon në tërmat të drejtsis, e cila lindë përveç burokratsis, ku disa biznesit të rajtonë mirë, disa keqë, lindë edhe përshka këtë një evazionit lartë fiskal në Kosovë, dhe një përshka këtë informalititit që eksistan. E dytë është kostë lartë e financimit. Juve ju duket, mundet me ju duke në rastë parë që është qështje veç e bankave, nuk është qështje e bankave, është qështje e funksionimit ambient për zëshëm ekonomik, edhe legjonë në Kosovë. Bankat janë biznese, si kurse një supermarket, blejnë pare, shesin pare. Blejnë pare lirë, shesin shtrejt. Këtë logikë nga zdo të me kontestu. Ata dhe shesin shtrejt, sot mundën me shti shtrejt. Problemi është që bankat sot kanë të pristë pareve. Janë 600 milion euro pare që i rrinë bankave. Edhe asë një biznes që ka të prisë të stoqeve, nuk ka logari me operu. Dhe me dhonë, nuk kanë interesa ta me majtë paret, por nuk kanë e kujtë me dhonë pare. Jo pësa ta si pëlqenjë bizneset kosovare, po bizneset kosovare nuk mundën me garantu që mundën me këthy
credinë që e morin, se si a lejon ambienti përgjithshëm ekonomik këtu. Do më prapër shashti ligjore, një kontratë pronësore me biznes në banka merë 372 ditë më zhjith. Ka ndohë biznesi ka falimentu, si ka zhjith procesi gjysor. Është të shashti ligjore. E treta është funksionimi me gjysor në përgjithsi. A dhe një për shambull që vetëm 3% e biznesi në Kosovë mirën me gjyqe. 37 është mesatari anë regjian. 3% veç kam punë me gjyqe. Jo pëse këta s'kam probleme, po si besojnë gjyqeve kështë. A për në që farët sistemi është anarkik këtu, dhe me thonë, nuk ka hiqë besim gjyqe, dhe s'mirët me gjyqe heqë. Na që me pas pasë dhe që ato 34% si në vendin trajonet kështë kolapsu këtë sistemi. E dhe si shbo, është është problem, dhe me ka lëndë që tashti nëse mundu me kap trenin e lëndëve, dhe me tashti sot me shkute gjyqtartë, lukacit dhe prokurorët jenë të trajtu lëndët e para 6 viteve. Ndikush ka propozume të bo një premje, mi fohë gjatë të ministeriat, po është e pa përbishma ja punë. Gjithësësi investimin gjysor në sektor privat, në shëndetësi, në edukim, kërë përdojmë shëndetësi, jo vështë e drejtë humane, së është e drejtë humane se cilit edhe, drejtë humane, e drejtë bazike se cilit mush me pas rajtim shëndetësor të mirë, po dhe si rast biznesor. Unë shëndetësin e kom si shembo të rastit shëndetësor, që Kosovarët e arqenë 8 milion euro në për spitalit private në parajmë, gjdo vjetë. 8 milion euro shkojnë në për spitalit private. Ne nuk kemi kujdes shëndetësor të, as publik, as privat, as një në neqë. Nuk kemi as fondi sigurimi shëndetësor që kishme njës një industri, as nuk kemi spitalit që i ofrojmë këtë siguri, as private, as shëshore. Ta shpudon më ndërtu një spitalit privat, aty i kemi 200 pjestar sindikatave që kundërshtojnë një investimin privat, për motive nga më ndryshme, unë po të më njerë, duhet me hapë, me shbloku, drejtën e investimit, edhe të punimit, gjithë mund të e pas një farë kontrolë, nuk duhet më më frigu për investimeve, edhe nuk duhet më frigu as për investimeve të jashtëve, cilave jo thojmë edhe të huja, se jo tonat, edhe në shpreje kemi në një problem, investimet të huaja, në që janë tonat, ato janë tonat, pare nuk kemi me pas në me i gjeneru për këtuit, duhet pra me shiku në këto alternativa, edhe me shfrytëzu qëto resurse që e kemi. Shpesherë i kemë dëgju të thonë, a duhet më kujdes për gjeneratat e ashme, ferë, shumë, kena më kujdes për gjeneratat e ashme, por duhet më kujdes pak edhe për vetin, se shkumë. Sinqeresht, kemi sakrifiku bolë, është gjenerata mas shumë të që kamë sakrifiku prej pas luftës, na që përjetojmë tash. Ata të armet kanë me pasi që shumë atë mirë, duhet të resurse që kemi, natyrore, menjera, fëngjëllë, e nxajshme me i shfrytëzu sa ma përpara. Me pas një farë, po them histori suksesi, një farë mirëqenje bazike, në kuptasim shumë me pas, një drejt shkollimit, një drejt shëndetësis, një siguri shëndetësore, një drejt banimit, në një vetur të mirë normalisht. Na kemi shpeshe diskutojmë, do më bënë një 2-3 ndashta pyetjet shpejta kështu, për një lëmë pak mundësi për shkanë të vetë kohës të mësafirëve, nëse kanë në një pyetje. Ose pyetje në komend, po të quaj. Shpesher jemi me një bashkëpunime nuk e kemi shumë të mirë edhe vetë, se shpesher i orientojmë raketat, kritikat, vetëm drejtë qeverisë, ose qeverive në dash nivellit lokale ose ati qëndrorë, mirë po edhe vetë si organizata, vetë si përshkak kohës edhe mundësive, ka njërë që kemi shumë të apë, më thonë, se na në kohëmi për mundësi për realisht, mundësi për ata që janë, dhe më thonë, kemi njësi. Qka e dërton një ekosistem, sidomos për ndërmarsin që ndrushëm, edhe thjesht qyshme involvu, qyshme informu, për shkak se veç këtë jarë, për shamu, unë e di që NICK, Shëvaj Mirë, është i ajt, është një iniciativ shumë e mirë, në cilë iVenture, dje ka njës në, dhe më thonë, ka shprejnë, ka hopë, thire për ide, i cëka ja pa ashtu betë gjithmonë në hapon, e di që SIDI është pa ashtu ka pas një aktivitet, u bojë lancimi Digital Marketing Institute, dëmë thënë kemi kaqë shumë sende, mirë po me gjitha ta prapo këthejme të një pikë, e cila po dhëtë, ose të projektet, ose të po këthejme me një pikë, kërë dhëmë, s'po kemi njerës, së në mas fusha ICT-së, edhe nuk po kemi, dëmë thënë që shme konvertu këtonë sistem, po me ndajtë që ndru shumë i cilin kishme qenë atraktiv për investiturët e jashtëm jo të huj. Para zhjide, par është specializimi. Fëllim është du të më specializu se cilin fushën e vetë. Ne kemi një farë tendenci të generalizimit, të marë eseneve. Në se cilin fushë, përvoj me marë me gjithë shka, du të me pas akter specializuën për se cilin fushë. Dyte jopë një mesaj, për me qenë praktikësat. Dhe me dhënë, kur po flasëm të specializimi,
Ku e marrin në specializim? E kryojnë vetë, për shembull, po i tregoj, kur kom shku në Angli për të parë, më rastisi me rendin profesor gjeografisë. A thash, kam soni jo, thash, shkollë fillore, a thash, hajmë sojmë kur të kryojmë gjeografinë, krejtë kryshësitet e krejtë venëve të botës. Që ashtu ka qenë, dëmona, e për në atlasin, jo, a ju profesionu, thash, shumë mirë, po deshë, thash, kam soni jo, thana, mësojnë, a thash, me matë nivelin e ujet, me matë temperaturën për nesër, dhe ka ka dritë e tokës, po thash, po mësojnë që të cene që janë specializume, dhe me thona, e kemi një farë tendenci të generalizimit. Dhe në duhet se sili me qenë një specializume në fushën e vetë, me qenë njës një fushë saktume, cila bota në pjesë një plani master. E tash, plani master është problemi kryesor. Dhe këtu tash në shoh rolin e qeverisë. Qeveria është për me koordinu që do farë specializime, me pru njerëz bashkë. Në ata është, kur po thamë qeveri, nuk po e kam fjallën për një grup të vogët njerëzve aty, por krat e politikan, po e kam fjallën për një aparat shtetëror, qeve, në cilin afron kreti dit, edhe fillu me marë vetën me të mirë. Kur po thamë me marë vetën me të rinë, ne du të fillimisht me bo, me plotë sinceritet, që thmonë, kjo na ka mungu shumë. Me bo një skanin gjendis ku jemi sot, ku jemi potencialet me shvillu ma tutje, është ICT-ja, është mjëtësia, është turizmi, trijat bashk, apo asë njëna. Edhe me bo një vizion të Kosovës, ku bëda me shku Kosovë atash. Në momentin që e bojmë këtë vizion, po besoj se cili kishme pas drejt kontributës edhe të zbërthimit ati vizionin aktivitet e bazike. Ma herët e pash një planat e naltë. Në qarë është metodologjia që du të me ndjekë edhe në planin më të madhë. Po ne s'kemi arrit me basat vizion, dhe bëdhën, politika tona jo në ad hoc. Qasa jo në politikave është tash për tash. Dhe na fillon për politikave të vogla, pa në ndërtojmë një plan më të madhë. Edhe në shpenzimin e parove publike për shka po njëna ma kompetent budget, ne bëjmë budgetin të në kornizën a fatmesme të në strategjin. Êshtë e mrapsht. Po strategjia, kornizën a fatmesme të në budget e vjetor. E, tash një, ne du të me ndërtu qatë vizion. Me qenë shumë sinqert me vetën, ku i kemi defektet, ku i kemi rrezikun e Kosovës, ku janë potencialet e Kosovës, edhe ku janë trendet përgjithshme. A jemi të ndjekë këto trende si vend, a jemi atraktiv për investitorët, a jemi çfarë vendi, çfarë imazhi po dërgojmë jashtë, cilë është ai imazhi po dërgojmë, a kemi llogari alo më marrë edhe 16 vjet me verinë e Kosovës, mos më ka shkuptoni, më marr gjithmonë, po akuzon me qenë tim kryesor, zgjuzon me qenë tim kryesor kur dal jashtë. Sa e frikon investitorët. Edhe duhet të jenë sinqertë me Bashkimin Evropian që politikat e negociatave nuk pojnë qenë top prioritet për Kosovën. Duhet me qenë zhvillimi ekonomik. Duhet me pas një gjenë shumë qartë edhe të investimeve, edhe të pareve tona, të fuqive tona, të meqve tonë që i kemi në rrëth, në energetikë për shambu me Shqiprinë, në turizm me malin e zinë, do është ato pjesë të malore që i kemi anë, që janë shumë të bukra. Në bujqësin, do është ta me Maqedonin, në disa sektore edhe me Serbim, se jo, ku kemi përparsi krasu se ku mundi me shqit, pse jo veç ata me shqit e na, pse mos me shqit edhe na të ta. Po, përgjësi, po themi, du të përmendimin tem një piknisje, një master planit, cilin nuk e kemi paskor. Kërë dhe bojmë ato... Përqen kjo pjesa e specializimit për shkak se shpesh kërë e diskutojnë në ndërmarës të ri, edhe nuk po flasë për në këtatë që takohëm në Kosovë, se dhe mos me këto trendet e reja, e shkak që baza është qëkjo, dhe më thonë është specializimi edhe puna ekipore, dhe më thonë asa është një ndërmarës jasë në krimi ekip, një timin cilë kishme qenë i gatshëm një përgjigj edhe zhvillimit, po edhe krijimin thjesht një biznesi që ndrushëm. Mirë po specializimi shpesher, po është në korë, do më thonë, po është të gjithë në shka. Brenda ekipeve, ekipet krijojnë sinergji në basë të specializimi, do më thonë, se cili është kompetent për fushën e vetë, dhe kështë ndërtot ekipi, të ndërtim ekipit gjithë mo keni parasysh, që nuk do me thonë gjithmonë me qenë matë mirë të brenda ekipit, po ekipi është i mirë kur hecë me defekte që i ka. So shumë letë me i prej defekte ekipit, me thonë njëri që është pak në mbropa, me rritme në tjetër të ekipit, me largu, po shumë letë, po ki hubë diska aty. Nuk në vëjitët vetëm njerë që dërgojnë ose që ofrojnë, do thonë, rezultatin matë mirë final, po duhet një ekip që e komplementon tjetërin, dikush të epë një humanit ekipit, dikur shta e për një pjesë të atraktivit, apo në ditën e mirë. Ditën e mirë, pra, të apo. Ta regullon ditën. Edhe dikur që e odhesh ekipin, e drejton ekipin, dhe më thonë. Këto elementet ekipit jënë shumë të rëndësishme, po më përgjësi ma rëndësishme për kreve, është edhe pas e zavendësimit për se cilin antartë ekipit. Mos me lënë ekskluzivitet një antartë ekipit. Do të fillu prej vetët. Në kryu varsit. Jo, në nëndë prej vetët, do të me fillu me pas të zavendësus, që në qofë se si e ti me qenë dikush jafë me odhesh ekipin.
me decentralizu sa më tepër, edhe me kriju zanësus për secilën pjesë, specializim, që e bën i farë sinergjie. Sinergjia është tërësia që delë ma shumë se sa bashki. Kërë punat të punat të puna kipore dhe të është një libër shumë i mirë, është autore Linda Grant, ndoket Hot Spots, që është me kriju pikat në zeta, në kuptimin e funksionimit dhe jo të ftofta për mbrana organizatës, shumë i thjeshtë, shumë i kuptushëm, për dhe praktik për më shëndru një ambient punën e kipore. Shumë kujdes dhe të pas me ekipe, se janë pjesa njerëzve që i kalujnë pjesën atë malë ditës me ty. Kush i përnë 8 orë dhe tonë ditë, e përnë me qatë ekipa, të janë antarët më të familjes, në kënë pjesë tjashtë, në genë ashtu, me pas kujdes me sili, me gjuën, me adresimin e fjallëve, apo i zgjedhë fjallët e mira, por edhe normalisht, se cili ka përgjësit e vetë, edhe me të drejtu në barë, kur së respektohet një farë kodi për bashkë të ekipit. Po me pas kujdes, po thamin, ekipi është shumë e rëndësishme kjo farë sili, mirësilja, e brendshme, shumë lehtë me qenë hierarkik dhe me ordnu, po shumë shtirë me drejtu. Shpesherë, do më thonë, në këto garët për start-up ku votohen ekipet, po flasë shpesherë vota ose investimi, se dhe nësë kërë bëjmë peqë para investitorëve, shkën të ekipi maj mirë, ju gjithë të si të ideja, po shkën se ka në një cilat praktik nuk zbaktohen, shkën se si ka njështë për katës për një zbaktohen, po ka dhe kundër ta një ekipi mirë, mund të me marë një ideja dhe me përcil. Realisht të në përdu me përbjullë këtë pjesën temë të parën, me një po thamë një shpresë, me ndamë ju e një shpresë cilën në shosë dhe ditë këtu një cëka, edhe mund vjen keqë, si besoj se cilët për njështë kërë shohim, kërë kemi parë dhe shohim njështë të rinë, duke kërku shpresë njështë. Për marë një shambë në katin, dy katë më nalë ku punaj unë, është një katë ku jemi menaxmenti, besoj, jemi ndikon rrëdhë 6-7 vetën, kantë të vetën që kemi jetu jashtë dhe jemi këthy, dhe për kretë mundësi që kemi, jetojmë këto dhe me projmë këto, për me kryu një vend më të mirë, dhe me thonë, një Kosovë më të mirë. Merë në Suedinë, merë në Regjinë, Amerikën, në Austrinë, Francën, dhe në kretë ta njerëzë me një kantë të vetëm. Për shpesh më ka shku menja me vojnë në historie, po s'kom gazetarë një është. E gjemë. Për me bo një historie se më të vërtet nga mungojnë qëto raste, me të regu si so shumë jemi të lidhëm me shëndru këta me një trend më pozitiv. Po ashtu, diçka tjetër që shumë pozitive, dhe për cëllën nështë e kësha shrydzu raste në mjë vo apel, është që me shrydzu këto mundësi cilat disa për të në i përmenda, mirë po dhe trendet për cilat po flasë sepse nuk ka ma mirë se me kriju mundësi vetës në Kosovë edhe me shërbi një trengu tjashtëm ajo që të quhet outsourcing. Po është parës nështë atë disa bizneset cëllat veç janë në këtë biznes edhe shërbejnë, synojnë me kriju në kompani globale me një, dhe më dhëmë me marë klientë në përbot, i kemi mundësit, për ju të regaj vishë një informantë, se Lumire po volë për statistikat Kosovës kërësështë në një Gjermanisë, cëla me rrësështë kemi me bërë një vizitë studimore, atë jemi ba sa ka interes kompani Gjermani në me investu. Gjermania prej vitit 2010 dhe 2015 ka hëpë 1 milion banorë. Dhe më dhëmë për 81.8 milion banorëve, ka në 81.8. Këto dojnë, kjo shifër dhe më dhëmë 2 senë. Dhe më dhënë, ose duhet me marë emigrant, me plëcu tregun e punës gjithësisht, ose duhet me ja punë jashtë shërbimet, kryesisht ato që mundën, outsourcing, dhe më dhënë. Këto e në kretë mundësi për neve. Të marë për asyqë situatën, si të mës me sankcionin në Rusisë dhe Ukrajinës, po delë si është një mundësi e artë për neve, si të mës të qenë Gjermanofolës, që mi veqasë këti në tregut. Edhe kemi në diaspora shumë të gjithu më tje, që është shumë rëndësi. Edhe është diaspora. Edhe është të gjithu më mundësi, po kom qef me identifiku, i përmende sektorin e ICT-së, në vizde është ta me fuqizua, në është ta një fjali për me përmbyllë një mesaj për krejt neve, edhe mas e pjallujmë pak me diskutim të hapën, mas kësaj shkojmë nalta, kemi networking pak mui me pas mundësi edhe me pëse du pak me zveti, kështu pak ma i formalisht. Në është tani kërësi
Po, s'kam e formul, kështu të veçan për mbyllë. S'kiki. Po, jam të rruj për vetën. Cete, se jetu më shirë. Jam të më shirë. Jesë që më du me thonë që Kosovë është për në me vendi mundësive. Në është të sështë ashtë, po kështë për thënë ka me qenë. Po, është veniri, se në problemën prej zarës, edhe është si më këthy në Amerikën e fillimit. Gjithë shka është të kryu prej zarës. Shka kur gjë. Më thonë, gjithë ka jemi të kërru për i zarës. Dhe kur ka me shpërthy, kjo që është, edhe na jemi me fatë në është ta që kemi me shvizu këtë mundësi, ose me fatë, ose me fatë kesë, që ofse fanon shumë e shpërthen. Po në momentin që e pashë shpërthen, e kështë shpërthen për duket më ofër, e përmend dhe rridat strategjike të Evropës, që na dënë dy qyshka njëherë. Mirë, Gjermania ka në konferencën e Berlinit që mbledhën kryeministrat e rajonit, ka bërë çfarë që tash do me orientu investimin në Ballkan për me kalu varësin prej Rusisë në pjesë tjera të botës, edhe dojnë me përfitu për këtyre projekteve infrastrukturore, sot takimi që ishte sot është pikrisht për qëtë punë, ka me pas investime në Hekurudha, në autostrada, për pashta rajonale, mundi me më shqytëzu këto, kemi gazhjellë si topit që është ofër Shqipërisë, që mundet me në shërbju shumë si një resurs energetik për Kosovën, jemi ven e ri, fatë mirësisht, për këtë të në zizave që në kanë duhet, jemi në Evropë. Dhe kjo vetë vetë ju ka me në regullu pak. Fatkesish, nuk kemi veni matë mirë të Evropës, shumë ma mirë kështë në qemi pasë qenë në Austrinë, Zvicrën edhe Gjermanin, po kada kadar, po jesim, do më thonë, drejt një rrugë që s'kemi zgjidhe. Vënd fundit, është do më zëshmë rinë që ofse dojmë me jesë andej, me i kryu disa parakushte bazike të demokracisë dhe funksionimit shtetit për vetë integrim, edhe këtë presion ka marrë dhe prej atjet, jo vetëm për këtuit. Do më thonë, jo vetëm për politikave tona, po prej vetë Interesit edhe evropian, se nuk dojnë, kur të përrin me evropiane, kupton që ata nuk dojnë me pas problem në pragë dhe rësë shpis. Ta shna duke me shita ato mirë, me thonë, së përdo një problem, anë një pare. Edhe me kërku, pak me vëtë pazare matë mira. A duke me pas projekte, pra? Ka shumë investime, ka me pas shumë investime, po duke me po terenin gati, dhe më thonë, kur po thonë, terenin gati, edhe infrastrukturën, po edhe fëqin punëtore, edhe imajën, edhe seriositetin, edhe me ditë që ka me kërku për i të një. Imi shtalë të dy... Një shok jemi në kërë tre vikin, në faqë që me në ka shok të me, shumë shok, shumë storje. Në takimet, për para, kër i bëshin State Department, kër shkojshin, tha Izraelit, në State Department, takimet e shpesh, tha flesin, tha për projekte. E kemi një projekt 40 km, prej që t'i venin që t'ven, e kemi në ujësjallës prej shtudi që t'u, e kemi në kurudët e shtudi që t'u, dhe prej takimi shkurt 20 minuta, tha, nëzërshin 4-5 miliarde e rëndima, dha, kush këshin shqiptar, tha, falim deri që i panon një mëni, falim deri shumë që na keni do në kra, falim deri shumë, dha, nëzërshin 8 minuta, ata një 2 minuta falim deri që na falim derut, edhe u kërke puna. Dhe me dhëmë, na zdohet shumë e falim deru e Evropën, asë një, po du të me qenë shumë konkret, e kemi që të projekt në një mëni. Fund fundit Evropa e ka kuptu mënyrë më atë keqe se Kosova më du me qenë shumë barë, nëse izolohet dhe mbyllet, është e pa drejt izolimi që i bëhet Kosovës, edhe kjo ka me shpërthy. Edhe shpërthej, fatkesish për neve shumë, po shpërthej. Evropa e ka të mëzëshmëri me zgjidhë këtë qështje. Falënderit, shumë falënderit, Lumir, po besoj kemi prejkë disa tema, nështë ta në kërë në fojmë i ti, kemi ditëve, edhe ase po për belemanë për mund që i lëndzaj, po edhe jëmë rrëdhe, ka qenë shumë informative dhe shumë inspiruse. Falenderoj shumë për prezencën, unë urej që këtë bashkëpunimi jënë me më vazhdu në format të institucioneve, sepse bashkë përse kemi me bu shumë punë. Atëherë një aplauz për një një. Për dalë të pjesa e pyetjeve, sigurisht kemi lënë diçka, në është atë dikush mundët me përcjellë qëtë mikrofon. Përshëndetje, unë jam Gazmend Ferati, student në Fakultetin Ekonomik, vitin e fundit, bachelor, dhe njëkohësisht studioja dhe shkenca politike në vitin e dytë, bachelor, të dyja në UP. Pyetja ime, domethënë, ka të bëjnë këto dy fusha. Më intereson të di, a keni pasur ndonjëherë ofertë nga skena jonë politike, domethënë nga qeveria, përkatësisht nga instituti juaj që drejtoni, për ndonjë post politik, sidomos në ekonomi ose në zhvillim të ekonomisë, apo skena jonë politika shumë krenare për me lymë tim një ekspertit dhe vazhdojnë të punësën ministra historian që nuk janë farë adekuat për shumë në Ministri të Industrisë. Për shpyti. A përqishëm një vanjo kështu, a kretë mi marë? Pojnë përsa një... Ok,
Përshëndetje, më ndërë da në veqë, më se më dënës. Dhe shtë më të fitë lëmerë, si është zhjidhjen për përmërësime në edukimit, pasi që e di që institut ju i ka morëm din në fushën e mësimit, ku ishën janë të defektet të lëmërë që më dënë, që në janë duke më shkëmëtur të vjetë, pasi që baza për gjithë shkëmë shumë që më dënë, që është arsimin cilësorë në edukim cilësorë. Matematikën për dhe vja. Unë jam Arvisha Tolla, nështë ajo ma shumë pytje për komend punën e ekspertizmet, është që është puna me kun ekspert, ku realisht për në konkurset për gjithësi janë që dush me kun shumë multitasking. Qështë me kun ekspertin i qashtjes, përveç kontabiliteti që e dim që ato dush me dit, fusha tjera menajtmetit, krejt tjera dush me dit edhe krejt sa tjera të një firmës, për me ma pas qasri ose mundësit pak të një intervjist, e ma së nej me rujt vendin e punës. Parim derit. Okay, falënderit në fisi. Lëmerë, kështu pyetja është shumë e thjeshtë dhe është kurtë, sa larg është Kosova për një tregu, për një indeksi ku tregtohen kompanit tona, tregu financiar, stock market. Stock market, po, indeks. Sa larg jemi dhe cëllat janë barierat që duhemi i kalu? Në shtami bashkan zi sa e pyetje, a të shpas në vojnë me pas, në kështu një të njerë, me pas kështu anë i kredit vetin, a më të qenje rajanajt, ma në Shë Kosova nuk po kapacitete me bo stok në... Kosova nuk po kapacitete me bo bursën e vetë. Êshtë shumë e vogël, ka rrisë të madhë të menajimit të reputacionit, edhe në fund të fundit nuk po ka dishmërin të bizneseve me i trektu aksionet e vetën, trek të aksioneve. Ta shë kemi përfundu një anket me 50 bizneset matë mëjë të Kosovës, po lasë matë mëjë të Kosovës, që kontribuin të 4-5% budgetit, veç 50 firma të Kosovës. 85% e të në thonjë se momentin e parë që për nartë vëftesin firma ka më shuku, s'ka me egzistu. Të dhënë s'ka asë qeverisë e korporative në rena firmave, jemi largë njëherë për me i trektu ato në bursa. Ta nuk dojnë mundat për e bizniseve tyre, e trektimin bursë është dari prej për nartë. Dhe kështu që si Kosova, si venë, është shumë i vogël, Malizi e ka pasë një bursë, ka qenë shumë jo stabile, po që ka mund në firma tona me bo, është me më listu në të rizgjët ndërkantare. Dhe ato ka standartet bazike se selës firmë botënore, ka të rizgjët ndryshme. Ma fizibili do këtë këtë rigu rajonal. Po përmendoha i do të një bashkim i politikave ekonomike, fillin, po arë një farë mardhënje mirë, finansore e në largë, është e këni parasysh... Absolutisht edhe që e rëmë kapitalit e... Po ato bashkimet veç pëndodhin, do më thonë. Në Kroaci, Serbi, Sloveni, Bosnje, firmat janë një. Ta shëllën Kosovë, këto firmat ma pa janë në Kosovës. Atër jam Leonora Qareti, studente në Universitetin Amerikan, vitin e fundit. Po du mu këthy pak në fillim që e cekëm tërë, që gjdo kush e ka një talent dhe ju e cekët që ju e keni pasi talent, do më thonë, aftësin e shkrimit. Unë për vetin nuk e kam që të afsi shumë të mirë edhe si studente për me, do më thënë, për tranzicion në tregun e punës, që ka me ndonë përveç afsi shkrimi që do të me pas një afsi tjetër shumë të furë, një student për me hy mirë, do më thënë, në tregun e punës edhe më konë me pas një karierë sukses shme. Falem dirit. Po shkoj shtu pej fundë. Tjetër në e kujtje, apo e ljume me tomë, ashtë e mujme bo dhe najtë nësë të dalë, okej? Të shumë një të një alë, nësë më nëjë së rëndë një të një parë në nivellë në nështë ekonomik. Profesor e thatë se ta shkonë bëjnë punin, në fakt, ka bëjnë punin në Kosovë. Për thatë që duke bëjnë infrastruktura. Ne dim se ju bëjnë investimin kapitale shumë dojnë infrastrukturë, përmanin që më dhe një një për një kilometrë. A më ndonë që kjo kushtim është përthon ka dhe nga një kumë ngecim e shumërinë të ekonomikë në Kosovë? Përshëndetje, më ju gashë, bachelë në shkinësave të inxinjëris elektrike, dhe ndashtë a më ju pytë sa ka me ndiku këtë 18% që rritja për 2%
ngritja apo në rënje të ndërmarrjeve private të Kosovës. Të VSHS. Të VSHS. Okej. Okay. Apo prej po filloj prej fundit. Se është ma përsëritur. Ma përsëritur. Një ide. Te 18% është 2% rritje, është 12.5% rritje. Për 2% rritje, 2% 16 është 12.5%. Ka dhe 13% rritje. Në vend tatimin të VSH-na ka rritë gjitha produktet për 13%. Është mirë ju. Ka përgjysmim të produkteve bazike, por mos harrojmë që ose një biznesit, ose një kosovarit, ja ke ullë çmimin e të VSH-s në blerin e bukës, po e ke rritë për 13% të VSH-n në naft, a e fortore ka me përdur naftën në përdur bukën, e ti kena përdur kjerën me shku me blerë bukën, eventualisht ku mu parazu. Kjo politike progresiviteti që është bën të VSH, është një fa favorizimi për shtresat e vafrat Kosovës, po për shtresin e mesme, dhe të pasë normalisht, po për të mesme, në që është bukur në rritin Kosovës, fatmirësisht, është një goditje e balancimit, dhe më do të kërgjo. Nuk e di, shë që një biznesit kanë prirje shumë i rritë qmimet, e shumë pak mi ullë qmimet, kërë që presë që me posë rritje qmimeve, para se me posë ullje qmimeve. Kam ullë qmimin energji elektrike, në ujë edhe në ngroje, sepse janë fatura publike, ato vinë, dhe me thonë, para përstaktume, po qmime tjera s'kanë më ullë, se s'ullet qmimi i bizneseve në automatizëm. Janë shumë restriktiv në qashtet tjilë. A morrit, kanë morrit gjithat. Prej kafës e dere. Të kushme me thonë, po qa palide, po palide, se janë produkte që i konsumojnë. Veshën, i garderoba, kafja, nafta, to janë produkte që edhe lidhen me sandale. Nuk e kësha përkro, dhe me thonë, rritin asë një rrethonë. Ma dion jo mjëstori i ulljës të VSH-s dherin 10%. Nuk ka nevoj me pas shumë pare qeveria, pare ka nevoj me pas sektori privat dhe ekonomia me qarkullat pare. Ashtu kështu për e qarkullat ma mirë, sepse për kryan. Nuk është qeveria të adhona i shambull të mirë në nëgjimit pareve, me thonë drejta. Alban, rruga, autostrada, kjo është politika jonë që kemi pas prej fillimit, do me thonë e kemi ajun 1.5 miliard euro në rrugë, pare tjera që në kalemeti kemi rritë pagat, ta një prapë në rrugë, do me thonë politika që janë rrugë, paga, rrugë. Paga sektorit publik, Gjelanit, po veç paga të në Gjelanit, po si tash ka kërkes është, po tash të paradoksalisht në arme një pun me një situatë ku sektorit publik e ka pagën dy herë matë masë e so sektorit privat, është jo natyrorje këto. Sektorit privat reflekton në produktivitet, sa i pagun sa mundet, s'ka biznes privat të rral, që s'kish pasë jaf me rritë paga, tu e rritë me motivu punëtorin, po këtë rritje banë basë të mundësive, jo në basë një dëshire. Në mund sektori publik e ka një pagë artificiale të rritë nalt, në anë tjetër kemi arxhun 1.5 miliard në projekte shumë të kushtushme, kur s'po thëmë që si janë të nevojshme, rrugët janë të nevojshme, po shumë të kushtushme, dy fysh ma shtrejtë që sonë danimor. Ta shkemi me dorë me rinvesim në sudim për rrugë, dhe me po sa shtrejtë kemi paguna dhe sa vene tjera. A është dosh me bo rrugë, gjithë mund është dosh me bo rrugë, por është dosh me bo gjëna tjera, do më thonë është dosh me bo paralelisht gjitha gjërat. Na kemi investu pare veç me një projekt, si në shpi ku shkon me investu pare me një fush edhe kemi tash me durnxepa edhe normalisht je i prirur me pas një shpërthim të migracionit, sepse është ngulfat. O ngulfat sektori privat, ngulfat edhe gjysori, edhe në shëndetësia, edhe edukime, këto e në pasuje të një politike gati edhe të veqare të mrapsht ekonomike, që është fokusu në projekte maja, po që s'ka kërfar në ndryshime. Në fund të fundit rruga nuk na shërben që ose nuk i rrisim edhe biznese, se a rruga tash po i shërben bizneseve t'jashtë me i pru produktit të tëllë, e si kemi fëqizu paralelisht bizneset. Pra kone fa logike ekonomike që është dashme për cilë që nuk e ndjek, nuk e ndjek. Fes me ty stock marketi u kry, arbresha, specializimi, po bizneset lypin generalizim, lypin gjithë shka, po unë përbesoj që ne duke më pregadit për trendet të tarë, nëse këta bizneset kanë qare pa levizna të fabrikimi. Edhe fëqia punëtore në fund fundit duke me kryu edhe kërkesën për lojën e fëqis punëtore. Jo me prish faldojnë bizneset, me prish faldojnë bizneset, a shtinë edhe me edhe drut, me qa, edhe me palu për ta, po të dush më specializu, edhe ka me arë kuva që bizneset kanë me kuptu se pas qenë modern, në organizim, edhe një de nuk kanë me pas rritje. Se bizneset tona kanë trende në qësi për cilën, e kanë një farë stagnimi në momentin e pas që e më rrinë një farë rritje standarde dhe nuk rritën me më tutje, që aty në gjecin. Edhe tani hanë prej konkurencës rajonale, normalisht. Po ka me arë kuva, kanë me arë njës të ri, gjeneratët të ri, ja biznesmen të ri, inovatorë që kanë me kuptu që specializimi është qenësi. Dhe ju tarë duke mu eduku për tarë në qka kërkën, e qka kërkën këta biznesit të nishme. Më li që përmizimin e edukimit, unë po themi, ne duke me ndryshu këtë farë strukture edhe
tonën që i edukojmë gjeneratat e tjera. Nuk jam i knaqur me mësimdhënësit që kemi në Kosovë, për shembull. Vetëm mësimdhënës, të cilin kemi koleg, po nuk kemi të knaqur as me veten, as me kolegë që kemi rreth neve. Do të thonë na përprovojmë njerëz të paditur sepse kemi njerëz që prodhojnë njerëz të paditur si të paditur. Shumë raste janë analfabet. Fatkeqësisht, kjo është pjesë e një sistemi që unë e kam quajtur kapur, është kërë hazu të kapur, zaptim, që duhet më zhbu. Do të më ndoq në institucionet e pavarura që janë edukimi, me një agjend pak më Unë do të pak një intervenim vogël te kjo pikë. Unë besoj që mundësi ka shumë për ata që dojnë, pa dash më fokusu në dëpsinë dhe sistemit. Kujtojnë e një senë, në këmë qenë në dzasi Sabi Froshit, kemi shku në Vranjevës në shkollë, në Shilte, tre vjetë shkollë në zbëtës me në këmë kryo atje, dhe në kërë puna më shku në vitë 4, si eksenës ju dhe në një vitë për 21 vite, kom pas vullnetin në dëshimin në mërë për në studiu dhe në vete kom në kom shku si majnire, do dhe në pregaminim të vërë për shë atje kom fitu. Shë që mundësi që djerë edhe matë në mërëja, për shkak se në kemi mund është në marë lënë për Harvardit, pa e pritë shtetit me të avru, henën kursera, licimi, platforma, më dhënë, do të me qenë pak edhe një vetë iniciativë. Po, absolutisht, po problemi kemi që jo shkëllu një farnor me shosërore, studentave që nuk kërkojnë kualitet, po kërkojnë kondrëtën e kualitetit. Do të është kemi problem serios, shka përdojnë studentat? Ata tregu i punës, ka me filtru shpejt. Po, shka koste madhe. Po, e madhe. Do na duhet me ndërprej, me ndërhy, me bo një intervenim të në sistemin edukimi që mos me leju prodhimin e njerëzve që do me marë letër e jo dije. Edhe letra mirë të për ti e uli kriteri, nuk e duket kriteri du sa ma shumë shansat prodhimeve ti lotaria, të nështë nështë në madan njerë në dhejtë. E vrej Londën, e jap një Londër marësisë dhe punën e parë në vjetësin kër ti një pasë studentë, më dojnë, e që të provim në syllabus që shkena me avru, thashë, gjuni syllabusa. Një për juve, nëse bëhet dërë mars, edhe ju punësën 68 vetë vendjerë, për mu është okej, okay, thashë ju punani, kështë një syllabusat, a i njoni kam ju më vërgjën në punë ka 200 euro, kështë që kjo është mindsetit pa tjetër, po mundësi për besoj që e nëtë shumë. Edhe një sa që mund me bënë edukimin e lartë, është me i diversifiku universitetet publike që në hapsh në përsesin e qytet, në post për parsive të të regionet. Për shumë Mitrovic, me zhvillu tash metalurgjin, në pej turizmin, në gjelan pujësin me siguri. Do, industria duhanit ka qenë atër shumë e zhvillu me për para, du të me këthy atë. Është atë e qabrova të kësir. është në? është në ujfat, fatkecësht. Po, privatizimin. Po, që s'ka ecë. Po dhe politikave që nuk e lejojnë prodhimin vendor të duhanit më favorizu. Dhe me thonë, nuk i logarime prodhut duhanit më rana, ki logarime atje për në importu. Dhe me thonë, është një zinxhiri i shumë problemeve që e ngulfat aty. Atë që është. Pra, ka mundësi të përmirësimit, edhe në thashtë me i vendosë disa diploma në dërmjetme që i aftësoj njerës, me mësu, me boza në kli. Edhe ka zmenë në fond, ta është në përme që në drejtë, kompas, po, për qetave, po, është gjithë, sinqerisht, personale, mos më marrë me politikë. Do më thonë, nuk të marrë dhe në fazën e bindjes vetët që do të më marrë me politikë. Do të me bindë erë vetën që vjavlenë më marrë me politikë, është diçka që apo do me ndjekë, nuk më marrë në atë pozicion e ndë. Në moment... Fjolla e ndë është prejse, apo? Po, gjërë, mundët me qenë të ardhën, po nuk po thëmë që për mbyllë rrugë të aktivizimit politikë, ma për para kësha pas qef me qenë një farë dhënje e këshillës se sa për fushën që e një, se sa me dalë me bo populizëm edhe me shqitë edhe ndoshtë gjithë këtë bagajsh që shka ndodhë të në Kosovë. Je të na... Je overkohë dhe në falit për më konë këshillë të vërë. Po, që që në thashtë të njerë, ideja është... Ideja... Kom kalu, më që po shumë, më zëtë. Që më ndelë më pora, më zëtë. Ideja është që me ushqy një mos kritike e njerëzve që menojnë ose që guxojnë me menu, ose që stutën me menu, e kush vjen tjetër ma që sojnë mos kritike, a vjone, a vjen ti, a vjen dikush tjetër i treti, nuk ka sinqer rështërëndësi. Për dhe sos ka hilja dhe ka guxim dhe ka mendim të lirë që kjo është ka dhëtë me ndërtu të sash. Unë për momentin jam shumë komfort në punën që e bëj, pa hilje, me pavarësi edhe pa na e farë shëqa, nuk është tash edhe këtë dikush me thonë dhështë me posë përgjithsi, edhe hajde tash, nëse ne ndoshtë avem përgjithsia, nuk kom po asë vetën taftë me kontribu diqka me ndryshu që tash, që duhet me posë edhe një sistem që punon përbashkët, të i pa diova merë një ministri e punon një ministri, e atje dikush tjetër e merë një tender 6 milion. Apo këtë, nuk ka ota në këtu punë, duhet me posë një sistem që duhet më njësë, duhet me posë
Zë se një ofertë në botë gati, mi ka të njerëzve për shka qëndrënti. Me projektu vetën, në gazalisht. Mirë, falimderit shumë. Falimderit. Për krejtë këtatë, falimderoj madhe për punën që e bënë, edhe jo dhe instituti, edhe nësoj që, po thëmë, kemi pas një bashkëpunim shumë më tafërt edhe gjithmonën të mirën e një bashkëpunimit për gjithë shumë për flasë. Edhe nga njësim besoj të hapër, edhe si ju si institut, po dhe nësi i CK, për krejt ju dhe për gjithë këshilë, apo... Edhe se cili për këtune në shumë, se ka diçka që instituti mund të më ndimu, ndinjë të lirë me ardhë, me kërku, dhe po besoj që kemi një ekip që mund të më dalë në asistencë për gjëra që jemi kompetent. Atëherë për fund, dështë me bu një fotografi krejt për bashkë, nëse e kemi si krejt, hajde pra. Faleminderit shumë.